Teleshikues të dashur, përshëndetje dhe mirëmbrëmje, mirë se po takohemi bashkë në edhe një tjetër program të gjurmët, këtu në radio e televizionin Alpse, televizioni i parë dhe i vetëm shqiptar në Skandinavi. Për të përshëndetur dhe për të falemderuar të gjithë teleshikuesit tanë të cilët në Republikën e Kosovës janë duke na ndjekur nëpërmjet platformës kabllore. Të gjithë ju që frekuentoni kanalin zyrtar në YouTube, RTV Alpse Official, si dhe në përmjet live streaming në faqen zyrtare të Facebookut RTV Alpse. Edhe sonte në gjurmët, sjedhim për ju portretin e vllajt dhe motrës, dy shqiptarve shumë të suksesshëm në Dubai. Aurela Cuku, Shkodranja, e cila është në krye të një galerie arti në Dubai, dhe vllai i saj, Donaldi, i cili është një afarist shumë i suksesshëm po ashtu. Pas shumë vitesh, udhëtimesh, për të njohur kulturat dhe traditat e vendeve të ndryshme, Aurela Cuku hap një galeri arti në Dubai, të cilën e ka quajtur Artissima Art Gallery. Qëllimi i saj ishte të promovojë ndër të tjera edhe artistët shqiptarë. Nuk ka nevojë ta pyesësh se çfarë e bën të suksesshme, sepse ajo vetë tregon se puna për të është kënaqësi. Madje nuk arriti dot ta ndaj se ku fillon njëra e mbaron tjetra. Ndoshta sepse puna e saj tashmë lidhet me artin, të cilin e ka dashur gjithmonë. Qysh në moshën 6 vjeçare kur këndonte në shtëpinë e pionerit, kur vizatonte apo krijonte skulpturat e vogla, apo shihte e zhytur nga karigja e spektatorit shfaqjet e teatrit Migjeni në Shkodër. Po kush është Aurela Cuku? Dhe kur ka lindur dashuria e saj për artin? Përshëndetje, quhem Aurela Cuku, vim nga Shkodra. Le rrit në Shkodër, se zojmë da në Shkodër. Kam që në vitin 1995 që jam largu nga Shqipëria. Edhe fillimisht kena imigru si familje në Itali, ku akoma vazhdojnë prindë e mi, e familja, motra, të jetojnë në Itali. Në Itali kena fillu si tanë emigrantë të tjerë, me ba punën që kena pas mundësi për me ba, pat me hap një gjelateri, pasticeri bashkë me familjen e me vllajnë. E kena punu për shumë vite në Modena të Italisë. Ishim afër me komunën e Maranellos në Spezzano di Fiorano, edhe aty pat me mundësi të lidheshim me komunitetin internacional, ku shumë turista vishin për me pa Ferrarin e unashin edhe me hangra kolore. Dashuria për artin më ka lindë që fëmi, që në Shkodër, me aktivitetet që bashkim që dhe shpia pionierit, deri të teatri Migjeni, në fillim pata marrë pjesë në festivale të këngës për fëmi, ku pata mundësi të vazhdoja deri të kori, jo më tepër, po si të tanë familjet me vështirësit për arritje në studimeve, edhe të vazhdoshim atë që doshim për me banë. Po gjithsesi, kur më rrita në Itali, pata mundësin të zhvilloja më tepër atë pjesën kulturore që e kisha fillu që fëmi në Shkodër, edhe Italia ma dha këtë mundësi, sepse Italia çdo hap që të bësh është muzeum, është art, është poezi, edhe të kryon atë inspirimin që mendoj asë një shteti tjetër i botës ta jep. Me thanë u ba një shkollë shumë e madhe. Ishte sërish për kthimi, por kësaj herë nga anglishtja që do ta njihte me të tjerë njerës, me të tjerë bashkëpunëtor, që do ta qonin drejt Londrës, New Yorkut, e tashmë prej disa vitesh në Dubai. Si erdhi Aurela në Dubai? Mu dha mundësi
mundësia në përmjet punës që basha dhe mundësis njohjes anglishtes që kisha të bashkëpunoja për hapjen e një galerisë në Dubai. Ndërkohë, mora shumë ultime përsa i përket një studimi më të thell të artit dhe kulturës të cilën do prezentoja në këtë galeri në Dubai. Ishte përsa i përket kulturës latinamerikane, kulturës indianëve të Amerikës, edhe kjo më solli që të bëja udhëtimet në vendet ku ata të jetonin, të shikoja se si ato prodhonin veprat e tyre artistike, edhe se si hasin në komerc. Nga ana tjetër, të marr këto informacione në mënyrë që të isha e përgatitur kur të arrija në Dubai të prezantoja këto komunitete. Dhe më thanë si fillim, më dha mundësia në përmjet galerisë së artit të prezentoja komunitetit të Latin Amerikës, të cilët, më thanë të drejten, si komunitet që janë shumë të dhanën mas artit, pasionit, mas muzikës, mas jo vetëm artit figurativ, po edhe artit performance. So, ishe e mbështetur në një farë mënyret nga ky komunitet, edhe pse fillimi ishte shumë e vështirë, sepse kur mrita unë në Dubai, flasim për para 12 vjetve, nuk kishte një galeri të mirëfillt që mbështete komunitetet latine, apo që të fliste në atë kohë për artin e indianëve të Amerikës. Pak a shumë si pioniere e mbështetjes së artit të këtyre vendeve. Artistët arrin, ndoshta, të shprehin gjëra që të gjithë ne i shohim, por nuk dim t'i përqojmë. Ndër të tjera, thot Aurela, edhe për të qenë sa më afër tyre, Aurela Cuku ka hapur një galeri arti në Dubai, e ka quajtur Artissima Art Gallery, pa haruar tifus edhe ca nuansa italie, ku ajo ka kaluar vite të tëre për para se të zhvendosej për aventurën e saj të re. Projekti për ngritjen e kësaj galerie arti ka lindur shumë vite më parë. Nuk mund t'i thoshte jo, një nisme që lidhej me artin, me kulturën dhe traditat e popujve të ndryshëm. Kështu, nisi rrugtimin e saj në Amerikën Qendrore dhe mëtej duke parë nga afër dhe duke njohur kulturë. Ky kërkim i saj zgjati rreth 8 vite, dhe tashmë ajo ka krijuar të gjitha njohjet e duhura, një rjetë të qëndrueshëm bashkëpunëtorësh në vende të ndryshme të botës me të cilën jep e merr. Kjo ia bën rrugën më të lehtë dhe aktivitetit më të qëndrueshëm. A kishte përkrahje në misionin e saj dhe nga i erdhi mbështetja? Dal nga dal, pak me mbështetjen si galeri të konsulatave, të ambasadave, të cilët u banën krah i djast, i punës edhe aktivizimit të një shpërndarje së kulturës e këtyre vendeve në Emiratet e Bashkuara Arabe. Mbështetja po ashtu erdhi shumë e madhe nga mediat, të cilat patën një risi të një diçkaje shumë të re në këtë vend. Më thanë, po fliqim për artistët nga Bolivia, apo nga Chile, apo nga Argentina, apo nga Peruja, që nuk ishte pa folë më përpara në këto vende. Patë shumë sukses në pjesën e mediatike, ku përfunume në shumë intervista, në shumë revista, në shumë intervista televizive, si artistët, po edhe unë vetë si galeriste. Nuk ma kishte marrë mendje në herë se me të vërtet do arrishe të prezentoja artin e një komuniteti që nuk ishte komuniteti jem, po edhe në të njëjtën kohë që të arrishe, të me than, nga jo vajza vogël në Shkodër, që knote maksimumit e kori i festivaleve për fëmi, apo të kori i shkollës, apo i shtëpisë pionierit të mritet të kishte një galeri artit në një vend
luksoz në një vend si Dubai, një trampolino, di lancio i thoi in italian, një vend që taman të ngre lartë. Të ngre lartë, nëse ke vlera, ti nxjerr vlerat më pak. Më than, vetë ai pasioni, gjaku që ke kur del nga Shkodra, edhe lind me një pasion për artin që e kujtoj çdo fundjavë kur ishte mundësia, apo kishte një koncert në teatr, apo kishte një dramë, nuk kishte shanse pa nai pa, edhe pse ishte fëmijë. Pasioni vite nga baba, pasioni vite nga agja, më than ishte pasioni trashigum, po shkolla vetë në Itali më bani edhe më të formume për sa i përket i pasionit. E pastaj ardhja këtu ishte diçka komplet ndryshe që më holli komplet në pjesën internacionale të punës që po baja vetë. Më than, ai pasioni që kishe për të bërë publicitet artistit, veprave të artistit, kulturës apo historisë së vendit nga ku artisti po vite, ishte bërë pak a shumë si bumerang, u sjellte edhe vetë në punën që po bashkë vetë. Edhe nuk ma kishte marrë në herë menja vetë, se do nëpërmjet publiciteti që po bashkë dikujt tjetër, në të njëjtën kohë, publiciteti po vite edhe vetë, tek unë vetë. Por udhtimi i Donaldit, cili ishte dhe kush është në fakt vetë Donaldi dhe si ishte rrugtimi i tij para se të vinte në Dubai, me çfarë është marrë dhe me çfarë po merret tani? Donaldi vjen nga Shkodra. Shkodra e Shqipnisë, edhe se jeven në pjesën më të madhe të jetës e kam kalu jashtë, gjaku është shqiptar. Jam shpërngul nga Shqipëria në vitin 2001. Po kushtet tona të Shqipnisë bën që shqiptarët ta lajnë vendin e tyre. Edhe zgodhme e Italinë, ajo ishte fati i parë që na takoi. Sfidët e para ishte komplet jetë ndryshe me Shqipërinë. Se unë lashe, më takoj me lanë shushtin, më takoj me lanë miqësin që kishim me fillu i herë nga para, nuk ishte e thjeshtë, se vendi i huaj, a i shikimi në syrin e italianit, në gjithmonë shqiptarë u shqiboshëm, i kishtë ato avështirësin dhe veta, po me punë, me sakrifica, po ambientu, në aparë, pas të qeri, gjithë dhe rinë. Këtë e kishtë edhe si pasion, gjithmonë, bushinën e kam pas gjithmonë pasion. E Italia u shpërnur me, se ma vërbara ardhi motra në Dubai, motra ba një këto investimentit dhe veta në artin dhe kulturën. E po ashtu, pëlqej vendin, edhe thame, do aprovojmë, se për ne shqiptarë ne dorme nga vendi jonë, që nuk kena probleme ma për Milbis, majtës ose djathës, ku dhe tjetë në përbot, ambientohen. Edhe u shpërkullë në vitin 2015. Që nga 2015 e më tunë në Dubai, dhe se më marrën me kuzhinët, unë disenjaj komplet restorantin, i përgatisë komplet makineri që i duhet një restorantin, një kafeteris, një gjelateris, makineri të sjalli nga Italia. Këto fabrike në Itali, shumë shqiptarë punojnë. Dhe në fund, kur u përshëndetëm, vlla e motër për teleshikuesit e Alpse S, televizionit të parë dhe të vetëm shqiptar në Skandinavi, kishin një mesazh. Ndjekni emra tuja, ky është mesazhi jonë. Faleminderit, Alp Sen. Teleshikues të dashur, ky është fundi edhe i edicionit të sontëm të Gjurmët. Unuroj dhe shpresoj që me portretin të vllaje motër, Aurela dhe Donald Cuku, ndajeni të kënaqur dhe sa do pak keni arritur të mësoni për rrugtimin e tyre drejt suksesit dhe promovimit të kulturës, jo vetëm shqiptare, po botërore në galerinë të cilën ajo e drejton bashkë me vllahun e saj, i cili po ashtu po arrin suksese kur është hoteleria në pyetje. Ne bashkarisht po ndajemi për sonte,
Ndërkohë që juftojmë të na shoqëroni edhe në edicionet e tjera të gjurmët. Nga ana ime dhe e Vedatit pran pultit në teknik dhe nga e gjithë ekipa e gjurmët, ju përshëndesim dhe ju urojmë një natë sa më të mirë. Mirëmbëjtje.